To je rezultat koji danas imamo između Srba i Albanaca, između režima Slobodana Miloševića i režima drugih zemalja, ne samo Kosova, nego i sa drugim zemljama, jer ako neko u Srbiji... Ky është rezultati që kemi sot për mes Serbëve dhe Shqiptarve në përmjet e regjimit të Slobodan Milošević dhe regjimeve të vendeve të tjera, jo vetëm Kosovës, por edhe vendeve të tjera. Nëse dikush në Serbi flet për botën Serbe, pra ka interes që Serbët të kontrollojnë të gjitha zonat ku do që jetojnë Serbët, kjo nuk bën dhe nuk është politikë evropiane. Kjo do tjetë kështu për derisa regjimi në Serbi të jetë i tillë, që dikton politikë të tillë. Pra çdo gjë është në dorën e qytetarëve të Serbisë. Ata duhet të kuptojnë që po ndjekin rrugën e gabuar, siç ishte në kohën e Milošević. Ata ndiqnin rrugën e gabuar dhe përfunduan gabimisht, sikurse Hitleri ua kishte imponuar gjermanëve se ata mund të sundonin botën dhe se duhet ta sundonin botën. Gjermanët e kuptuan këtë, bën katarsisin dhe thanë jo, kjo nuk është politika jon. Sot Gjermania është një shembull i demokracisë dhe evropianizimit, pra është shembull i demokracisë së mirëfillt. Danas Njemačka ona prednjači i u demokraciji i u evropeizmu. Dakle, ona je danas primjer demokracije.